shumicës së dietarëve dhe anoj unë këtë mendim se betejë Beni Mustalik e quajtur ka ndodhë në vitin e 5 të Hijrit. Ka dilema me sistërian dhe në 4 apo 6 apo 5. Mi po me vërteta në muajnë Shaban në vitin e 5 të Hijritit për disa argumente që koha nuk në premton që ne ata shqelojmë këtë tematik. Me gjitha ta pe Ameri Allah i godit Beni Mustalik dhe Aisha transmiton këtë hadith që kanë dhënë Imam Bukhariu, Muslimi, Ebu Davudi dhe Imam Ahmed. Dhe ma e që ditë me ash që thash kanë dhip ajetet Kuran i Kerimit, me gjitha ta vetëm këto 4 imama të jem edhe i qartë që edhe njoni prej atinve vetëm një transmitim Imam Tirmidhiu fletë në këtë tematik nga Imam Zuhriu. Që Kuranis me një betej apo me një udhtim ka qitë short pe Pejgamberi Allahu. Dhe Pejgamberi Allahut ka qenë i drejtë në trajtimin e grave të tij. Dhe këtë rast të qetë short dhe në këtë short i bi unë Aisha që ta shoqëron Pejgamberin Allah. Dhe në këtë betej ka ndodhur të shumta dhe ka pas bereqete të mëdha për çkak sa i beteje dhe ndodhive të saj kanë dhit shumë ajete të Kur'ani Kerimit dhe regullat të ndinin Allahut Azze o Gjell. Një ndërta që i thua që në këtë betej ka dhrit ajete të Tejemumit. Shkak kush ka qenë? Aish. Radiallahu anha. E cila e patup gjaforën, Aisha radiallahu anha dhe Pejgamberi Allahut e stopon, e ndal ushtrin që ta kërkojnë gjaforën e Aishës. Deri sa ankohen te Ebu Bekr Siddiku dhe i thonë një Ebu Bekr, uj me vete s'kemi. S'kemi ku mor me avdes, sa baja është avit na duke kërku, Pejgamberi Allahu nuk pranon që të lëviz ushtria deri të gjindet qafurja e Aishës. Dhe shkon Ebu Bekr Siddiku për të qërtu Aishën me duke i thonë, oj Aishë, për një qafurë neve në bone peng, e kur shkon të Aishë e gjenë Pejgamberin Allahu duke fjetë në prenin e Aishës. Dhe Ebu Bekr Siddiku e godit. Aisha tregon dhe thot goditjet e Ebu Bekr Siddiku tha më dhimshin mirë, por nuk lëvizna dëshirosh na t'ja prishi gjumin pejgamberit Allah. Dhe dikur zgjohet pejgamberi Allah dhe kven koha namaz sabah me vete uj s'kan dhe ku me mor uj zbritin ajetët e Tejemumit. Dhe Husejn ibn Khudej vjen të Ebu Bekr Siddiku dhe Aisha thët ju lumt ojo ju familje Ebu Bekrit krejt bereqet kishi qenë. Ajetët e Tejemumit zbripën për çkaj kësajnë të ndërshmës Aisha radiallahu anha dhe i thët Ebu Bekr Siddiku Aisha të vërtet pas e qenë e bekuar. Pra leo të ndërshëm ndodhë beteja Beni Mustalik dhe thët Aisha në këthim nga beteja Beni Mustalik. Gjithashtu i ndodhë një sprovë e madhe Aishës radiallahu anha. Edhe pse Pejgamberi Allahut përsa dul prej një fitne të madhe që shkambon shkak që zbiti suratul munafikun. Shkun me mush një qun i ri muajirëve uj dhe një qun i ri e ansarve dhe unë gjithën cili po mush për para dhe thiren si cili prej atinve muajirët dhe ansarët dhe u përplasën njoni me qetrin. Pra deri sa Abdullah ibn Ubej ibn Selul dhe belaja me e modhe ishte se nget betej mishin pjesë munafikët. Në gjihad munafikët. Qka lipën munafikët në gjihad vëlezër, të ndërsh. Lakmia e plaçkës e luftës. Se çdo betej që nuk mishin pjesë, muslimanët nga dhënjeshin dhe mishin plaçka të luftës. Lakmia e dunjos i boni. Që të merë pjesë dhe Abdullah ibn Ubej ibn Seluli në këtë betej. Mirë për e shizon të rase që ta, si që ka thonë Allahu Azze o Gjell, ku Allahu i pengoj munafikët mës të dalin luftën e të bukit. Dhe Allahu Azze o Gjell e arsjetoj këtë. Në surat o lënfel apo surat o lë araf, Allahu Azze o Gjell e arsjetoj dhe thot, Lau kharaju fikum ma zadukum illa. Thot si kur dëlshin munafikët me juve, qka ju mbojnë dobi juve përvec se ju mbjellin nga tresa dhe përqarje. Vërte, ndodhën përqarjet, si që dinin njarje që e shizoj
në këtë rast Abdullah ibn Ubej ibn Selulin, se ja profion ju e në tharët i kini fajët, që e në kje hop dirt e Medinës, Muhammedit sallallahu alaihi sallam, dhe këto fjallin dhe gjënë të një qënë i ri, i gjuajtur Zejd ibn Arqam, i ndë gjënë të këto fjallë, dhe thonë të, kjo i përngjetë si që kanë thonë pleçton, të rashe qenin tanë që taj, qenë e konsideron të pengamerin sallallahu alaihi sallam. Dhe u përbetua, tha nëse këthejmë me dine, tha i fuqishmi ka me nxerën të doptin, apo aji i ndërshmi ka me nxerë të pëndërshmin, Zejd ibn Arqam shkon të pejgamberi Allahu dhe lajmëron. Dhe pejgamberi Allahu ndëgjon, mirë pejgamberi Allahu t'i konsulton ensarët, atërë ndërhinu ledhe të ndërshmë, o Zejd ibn Udejri thotë ja Rasulullah, mos një në veshin ati, për çkak se aj të gjëlezon, se na e para pat mi pregatit me bombrat, me ardhjen tonë e ju shu andra e ti, për këtë arsije aj mbjell nga të resa, e ven gjali ti të pejgamberi Allahu, kur ndëgjon këtë fjalë, kur ndëgjon këtë fjalë, thotë ja Rasulullah, kam ndëgju se ke planifiku me mit babën tem. Nuk ka njeri që respekton babën ma shumë se unë, tha kam frikë se nështa se ne përballoj me pa një njeri që e kam akambit babën, nëse ke plan që ta mbytsh babën tem, tha më lejo mu që unë do të mbytsh. Tha pejgamberi Allahu tha jo, tha sillu mirë me ta dhe do ta trajtoj mirë për derisa në mesin tonë. Për derisa nuk e shoq kufrin e ti. Omer ibn Khattab i tha ja Rasulullah, lejom unë, lem se unë e drejtoj, i qëraj e sopët me ta. Tha ja Omer, tha qka thojnë njerëzit të cilët ndëgjojnë jashtë, thojnë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i shfrytëzoi shokët e ti kur pat nevoj e pastaj mbyt. Dherë Zejd ibn Arqam gjaliri, ja ke pru këtë lajmë, dhe filluan e nësarëm i thonë, ja Rasulullah, mos javë veshin se ki riu, ku me dit a kanë dëgju mirë, ose e kanë gatru me dikan, ose. Për atë vëllohë të ndërshën zbris, zbet një surë, surë të lëmunafikun, ku a e verifikon atë të cilën e ka thonë, Abdullah ibn Ubej ibn Selul, dhe del pejgamberi Allahu, dhe merë Zejd ibn Arqamin përvesh dhe i thënë të lumshin këto vesh që ka janë shëndëru në shërbim të dinit Allahut Azza wa Jall, e mjeri ato vesh që janë shëndëru në shërbim të shejtanit dhe iblisë. Sa vesh sot janë në shërbimin e shejtanëve, sa vesh sot spionor, sa vesh janë informator, sa vesh janë trotar dinit Allahut Azza wa Jall. A nuk e din se me një ndimes, jo muslimanin, kundra muslimanit, a dalje nga besimi? Abdullah ibn Ubej ibn Seluli pa dal, mirë po pejgamberi Allahut nuk e ndëshkoj. Nuk e ndëshkoj se nuk kish pejgamberi Allahut dëshmitar të mjaftoshëm, mirë po a do të thot sepse nuk ka ndëshku në këtë dunja, ka për të ikë ndëshkimit Allahut në ahiret asësi. Harron e këtë. Kanë më ndëshku tradhtar të umetit, këtë dunja dhe në akiret, që nuk kanë shpeshtu dhe nuk kanë shumu, nuk kanë bob ka dhe balot. Pa du leo të ndëshëm ke kujdes, safin e muslimanve je, apo në safin e munafikve që Allahu Azzawajal, i përshkujtin fillim të surës dhe thot, wa i dhara i të om, to a qibu ka e të shamu, mi pa ato, me apo fizionomien, thue Allah, Allah, si një sahabi mu pasion këtë dunjo. Wa in tasma, wa i dharajtëm të agjepu këtë samu, wa i e kulu, tasma li kaulin. Një njës ato me të rëndit, ajetët dhe adithët për kofrin Pitagutin, ti mora kimi ndëgju se si kje qarë. Spëlqejnë këto fjali, spëlqejnë këto rëndit, spëlqejnë këto qeniz. Pra ato dhe të ndërshë, Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, din të sesit të dhezë dhe fejtë. Pejgamberi Allahu si e shujti këtë fitë, kur pasë në veshën e nëzarëve, ende ata nuk i janë, të cilët e fajsojnë Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, qëfar të banë këtë rasë, Muhammedi sallallahu alaihi sallam, të lënë sahabët që të mbytën njëni me qëtërin, tha pejgamberi Allahut, lëvizni, në pikë gjegit. Tha ja Rasulullah të pëshojmë,
lëvizdi, hecin të ndit, dhe mendojnë këtë nkone akshomin për Ameri Allah, ka mundal me vol akshomin dhe acin dhe kanë me poshu, undal për Ameri Allah, e bashkoj namazin akshomin dhe acin e vol dhe lëvizdi, hecin edhe gjithë notën, pasaj hecin dhe ditën, deri sa e harun s'kishin fuqi as të flasin njëni me qëtë. Jo të bëjnë fitnë. Tha deri sa për e mërë Allahut kërë ndalë me një venë mos si kur sa vetëm si ka thonë ndalë në pushon nuk kejtë kanë rëndë të kanë fjetë. Për e mërë Allahut e shujti këtë fitnë. Mirë po nuk e imaginon të për e mërë Allahut se që ajo fitnë që e pretë në Medinë shumë as e fuqishme dhe godiqje shumë e madhe. Këta Aisha në rëfen këtë hadith të pejgamberit Allah. Dhe tha këtë udhtim, tha pushuam gjatë natës. Pushuam gjatë natës. Pasi që afruam afër Medinë. Tha pushuam gjatë natës, Aisha radiallahu anha del për t'i kri, tha ne, në atë kotha, ishmi pasi që pa të nëzbit ajetët e hijabët mbulesës. Para sang, ishmi të zbulua. Si ishmi të zbulua, Aisha, tha fitire t'i kishmi të zbulume. Pasaj zbibën ajetët që mi mbulu fityrat. Për këtë arsije, tha, ishmi pas ajetët të mbulesës, tha dhe unë, tha shkova ta kri nevojën time, tha shkova ta kri nevojën time, tha duke u këthi e preki qaforëm karotikun. Thuet ke qaforët vetë me ka posë nga nëna vetë umuromoni kura martu me pejgamberin Allahut, apo e ka huazu nga motra e saj e smojë. Tha isha e re 14 apo 15 vjeqar dhe këthe e ta kërkon derisa e gjithë. Mirë për kur e gjithë, tha kur u këthe dhe tha ushtria kishtë lëviz. Tha ushtria kishtë lëviz për çka këse ne tha garaut pas mbulesës. Tha në patën maru burat tona një shal apo samart mbuluar që ishmi në ta e kur kishmi nevoj dirshmi për asaj kishmi nevoj tona pas ta ju këtheshmi në ta. Dhe burrat në mirëshin këtë samor, apo këtë shalë në barëshin në dhe në inojshin në devë. Tha ka nërë dhe ata të cilët e kanë morë shalën e devës time, e kanë nu duke me nduzja mrena, tha nga se në gërat në të zaman ishmit leta. Dhe arsjeton të pëse, tha për çka këse s'kishmi çka me ngronë hajshmi vetëm pak. A tha për jamere Allah, tha se unë jam sprovu që nuk ka sprovu askush. Kanë kalu dhe 30 dit, unë dhe Bilali s'kena pas vetëm një kafshat buke me hongër për 30 dit. Vetëm një kohërë. Dhe kur s'kanë thonë sahabët që këtë pejgamberit Allahut, ja Rasulullah, s'kam je, s'kemi. Ndërsa ne vlezët të ndërshëm, me të nxerë, me tonelata, ne e hedhmi në mbeturina, ushqimin, se në të pronë. Edhe kur din dëgjojsh këto burat e këti zamoni, thonë s'ka. Ska me edhë mo me nejtë mo këtu. Para 30 ditë unë dhe Bilali nuk posedojshmi vetëm një kafshat. Sa kafshat e modhë? Tha me shtinër sjetër Bilali tha nuk u duke. Kafshatën që e posedojshin për 30 ditë, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, për këtë asije qajti dhe Aisha dhe tha, pejgamberi Allahu të nda për e kësaj dunjaje dhe asë një e nuk ju ka ndo barë ku ti, nuk ka pas. A i që thot kalëshin tre muaj, në shtëpinë e pejgamberi të Allahu nuk u dhesë të zjarë. Për çka këse s'kan pas, s'ka me zi, s'kan pas, s'ka me pjekë, me çka jetojshi. O i nana e besimtare dhe a i që tha me hurma dhe ujë, hurma dhe ujë. Dhe për këto njerëz ka zbrit disa jetë që thotë Allah, thumë me letus elun në jau me idhin anin në i. Keni më pitë për Allah, për begatit dhe mirësit të Allah, asë dhe o gjelë që i kini pasë. Qërë mirësit e kanë pasë për që ato kanë më pitë. E unë dhe ti? Unë dhe ti për çka kemi më pitë? A kena pregatit për gjigje për Allah tënë për këto begatit të më dha që Allah në ka stolis, në ka ndëru, në ka dhonë? Para tha në ishmi të dopta gratë dhe me nduan se unë jam mesin e tërë. Qka boni a ishë? Tha kërë pa se ushtria ka lëviz, tha, u ullën që të vend duke me ndu se kanë me këmë kërku, kanë mi mungu dhe kanë mu këthi.
Ta bashkë Allah nësa kamarata më kishtë e zonë gjumik. Rahmeti pe Allah të zogjër. Një gru e vetë me në shkretin, në notat e erta me jetu, normal se ka me pas frikë dhe panik, për këtë arsi Allahu Azogjel i nën gjumë si që ka nën shok të pejgamerit Allahu ditën e Ahzabi. E nën gjumë Aish, thot kam vjetë dhe nuk kam një asgjot, deri sa ka anë një burri madhë, një shok i pejgamerit Allahu, që ka ra shahid dhe ka shku të Allahu Azogjel, pra për jetën e ka përfëndu me gjihad, Safuan ibn Muattal al-Sulami, i cili thot ka bo dishka të zi edhe afru, edhe a i kishme dhe onë duke pushu. E ka bo zi tha, dhe më ka po dhe më ka njohë se më patë po para hijabit, para se të bëhet farz mbulesa. Tha kur e po se buven një njeri drejt mu, tha e ka mbuluan fityr. A isha be mbulon fityr. A isha thot kam gjenë gjumë, tha vetëm se fjallë të Safuanit më kanë zgju duke thonë inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne jemi të Allahu dhe ajtë do të këthemi, bashkëllë të pejgamberit Allahu të kam edhë në këtë vend, pasha Allahu në tha nuk kam folë ma shumë se kaqë. Vetëm inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. E ka ullë thot devën e vetë, kam hipë thot në devën e Safuanit, dhe Safuani e ka të rejt, kanë zitu me shpresë që pezen ushtrin mirë po, kur ka arrit në Medinë, ka dol dili, dhe mas janë grit dili, kur e ka po, Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, munafiku, koka e munafikve, ka shfridzu rastin, dhe ka shpif për Aishën, radiallahu, anë anë nderi në son. Dhe një burë dhe një gru ngeli në vetë edhe vinë, s'ka dishim se kia s'provu me ta dhe ajo s'provu me ta. Ka qëtë? Leo dhe ndërshëm, a e dini se përshka kësaj shpifje, peja meri Allahut ka vujtë më shumë se një muën. Përshka kësaj shpifje, Allahut Azza wa Jall ka zbrit ajetet e Kur'ani Kerimit. Përshka kësaj shpifje, kanë ra viktim disa musliman të sinqertë. Për atë kur shpif Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, cili ishte kujdeshëm që shpifja mos të bëhet vetëm në vetëmi, be viktim e shpifjes së Abdullah ibn Ubej ibn Seluli dhe shoku pejgamberit Allahut, po dhe poeti i tij mbrojtësi i nderit të pejgamberit Allahut Hasan ibn Thabit, i cili nuk akuzoi mirë po, foli për këtë çështje që është e mundur. Gjithashtu ra viktim edhe Mistah ibn Uthath, ai që prezentojnë dhe luftën e Bedrit, që Allahu për pjesë marësit e Bedrit thonë të letë bojnë qëfar të dojnë, se Allahu i ka falë të gjithë. Ra viktim e kësaj sprove, gjithashtu dhe motra e Zejne bintu Gjahsh, bashkëshortës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe kjo është ma e çuditshme, nga se pejgamberi Allahu kur ndëgjon për këtë shpifje, e afron dhe e pyt Zejne bintu Gjahsh. Zejne bintu Gjahsh ishte bia halës pejgamberit Allahu, ish e martuar fillimisht me Zejd ibn Harithe, ku Allahu Azza wa Jall e porosit në ajetet Kurani Kerimit që kjo gru do të ndahë, do të shkororizohet nga Zejdi dhe do të amorton pejgamberi Allahu me urci dhe i kemet, se Zejd ibn Harithe nuk është gjali Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Me gjitha ta Zejne bintu Gjahsh thot Aisha radiallahu anha ishte ortake e cila garon të me muse të afrohet më shumë të pejgamberi Allahu. A jarë shonë se të afrohet jarë. Mirë po ndë gjoni vlezër se qka e shka tha Zejne bintu Gjahsh e pyrë pejgamberi Allahu për Aishën. Zejne bintu Gjahsh thot e ruaj sinin tim, veshin tim dhe gjuan time, që të flas ketë, se nga se për këtë gru nuk di vetëm mirë. Edhe pse mi një transmitim, thot Aisha që të ditë nuk flitë shminjone me qëtër. Tha Aisha e shpëtoj Zejnepin dhe vëqëmëria të kuallak i friga Allah. Dhe zënjoni prej neve ka njën për tale, ka thonë për filonin, sigurisht vëllë, ka dishka. Zejnepin të Gjahsh, i kishte pasë rast që pejgamberi Allahu të largon Aish, të afron Zejnepit,
Megjithatë, nuk e bën interesi individual, interesi personal, që të akuzon një gru të ndërsh. Aisha tregon dhe thot, kur arrita në Medinë, tha unë, s'kishta asë një abet, qëfar për ndodhë për këtë shpifi. Muslimanët, ndaj kësaj shpifi e u donë në tre grupë. Një grupë prej atinëve e përgënjeshtruan dhe njëni prej atinëve ishte Ebu Ejub el Ansariu. Kur erë bashkortja Ebu Ejub el Ansariu dhe i tha, ja Ebu Ejub, a këtë ndëgju, qëfar flitet për bashkortën e pejgamberit Allah, tha re, nga njështër. Tha ja Ebu Ejub, këtë flasin, nga njështër. Tha ja, Ummu Ejub, a kishe boti, tha kur, tha isha është ma ndërshme dhe se ma e mirë se ti dhe bjullegoj. Ejub, Ejub el Ansariu, e dinte për qëfar familje flet, pa ata në leo të ndërës në një pjesë e muslimanve rezistante dhe kishë mendim të mirë, e diti grumë ishte që eshin as po, as jo. I treti për atinë dhe ishin vetëm tre musliman, Hasan ibn Thabiti, Mista ibn Uthethe dhe Hamenet bintu Gjahsh, motra Zeynep. Këtë janë ata të cilët u ndikuan nga gjuha e munafikëve dhe munafikët të cilët e përlian gjuhat e tjere vlejot të ndërsh. A isha tha Usmuna për sa rrita në Medine dhe nuk vëresha dalim në trajtimin e pejgamberit Allah diçka ndaj meje përveçse e ndishte një ftohësi që nuk e kishte ngrohtësin që e kishte më parë. Pejgamberi Allah tash njeri ndikohet si që ndjekohet edhe njerëz. Mirë, pejgamberi Allah nuk mirë të mos. Pejgamberi Allah nuk ishte ai i cili fliste me epshin e ti apo me interesin e ti, po fliste me drejtsin e ti. Tha vetëm kalon të pran meje pejgamberi Allahu dhe thonë të si janë kjo zënjushë. Për çka këse tezia e Ebu Bekrit u për kujdeste apo Burejra u kujdeste për Aishën, ngrohtësinë që e kam pas me pejgamberin Allahu, në veçanti kur kam qenë smur, që më ka nejt të koka, nuk e kishë. Më mungon të, për atë një transmitim, thot, kërkova nga pejgamberi Allahu, leje që të shkoj dhe të mjekohem, të qëndroj të shtëpia e prindëve dhe të mi. Dërsa pejgamberi Allahu të vej një vend se zike, për atë që të fliste dhe nuk kishë as fakte për pohim, as mohim. Dhe ifton disa habit i konsulton për nga meri sallallahu alaihi sallam, Usam ibn Zejd dhe Ali ibn Abi Talib. Dhe e pitë Usam ibn Zejd që ka bëndon. Thot pasha Allah, dhe nuk di për Aishën vetëm mirë. Nuk e di për këtë gru vetëm gru të ndërsh. Konsulton Ali ibn Abi Talib dhe këtun këtë rast Ali ibn Abi Talib dhimët për vuajqen e për nga meri të Allah. Dhe i thot, ja Rasulallah, nuk di për Aishën vetëm khajrë. Mirë po, nëse ti je i shqetësuar, ka gra boll, shkororizoje, martoje një qëtë. Kja është ajo i cili qelës, i cili ka ngel, gjurmë, kalon gjurma edhe për masë. Pra të dhe të ndërshmë, Ali ibn Abi Talib nuk e ka akuzu dhe nuk ka që vërtet, si që pretendojnë disa. Mirë pa Ali ibn Abi Talib ka thoi Rasulullah, si Aisha ka pilot, ka gra tjera. Mirë po ka thonë, nëse do mu vërtetu, pyet e Burejrën, shërptoren e Aishës. Eftojnë Burejrën, paramendojnë munafikët se sa kanë arrit, sa kanë arrit që ketë shpifje të ngrisin në nivel që pejgamberi Allahu të banë verifikim, për kanë, për antarët e familjes e vetë, që akuzu pejgamberi Allahu të apregë në derin e vetë, dhe kanë pasë për qëllim ata që të rënojnë të vetin e pejgamberit Allah, që të preokupohet me antarët e familjes e ti, dhe shëmbëlltira e ti dhe shkelqësia e ti që të ndështon. Për këtë asë i pejgamberi Allah, efton Burejrën dhe Ali ibn Abi Talib i ban presion Burejrës që të fletë të vërtetën, që ka din për Aishën, a ke ndëgju diçka, a ke pa diçka, a ke dishu diçka, dhe i ban presion dhe isa me i transmitim, thot e godit. Burejrë thot, pasha Allah, nuk di për këtë gru vetëm mirë, e kër i bojmë presion, thot vetëm se, ka qenë re, ta une pregatisht në brumin për me pjek, dhe i thësh në ruje.
deri të vjen e brumi që ta pjekmi bukën, ata e zin të gjumi se ishte re, edhe vishin dhit, edhe delet hajshin për brumi. Të kjo akuza me modhe për ajsh. Ishte re, arsi e tëndë. Pasaj për jamere, Allah unë ditëm i mberë dhe thot, i mledhe nësarët, i mledhe të gjithë, dhe i mledhe për jamere, Allah unë dhe i thot, cili prej ush më arsi e tëndë, për njeri që, ma ka lëndu në familjen time, pra nëse e mbys, cili më arsi e tëndë, a më arsi e tëndë i ju, nëse e mbys, apo a këmirën, dhe një njeri o që, ma ka akuzun ndër, ngritët sa, dibni muadhi. Para që u dridh arshi Allahu ta zëvogjel që i ka thonë disa djetar ka jetu në islam vetëm 3 vjet 70.000 melek kanë prezentu në gjenozën e ti pra nuk ka qështja me staj a qështja me vepra dhe zemra pra të sadim një muadhi thot ja rasur Allah unë të arsjetoj jo që të arsjetoj po pash Allah nëse anga e ausit nuk të lo me lëviz nga veni jot unë jam a i cili ja flëtëroj kokën ati ndërsa nëse është nga vëlezri qërë Khazrejit, miq në i ban me gisht, se ne do të jemi ata të cilët do të hakmiren. Këtë ras vëlezër të ndërshëm para mendoj kur të flasmi na për nacionalitetin, na Kosovar, na Shqiptar, na të Macedonijë, si e kena merak. Ju Kosovar, kështu e na ashtu, pe amere Allah të ndë e unë, mesin tua ju alok me kësi muhabet, alok me nacionalisma, alok me kësi, fjallë të bështa për atë thasad ibn Ubadë dhe ishte burimir ama e kapi i noti se ishte nga Khazrejshi dhe i thot Saad ibn Muadhi thot i po flet kolaj nga se e din se nga ju nuk ka përli as kush nga fisijot e din se Abdullah ibn Ubadë ibn Seluni nga Khazrejshi thot vallaj asën e prek asën e mit u që Usaid ibn Hudej tha e vallaj, tha e mbismi edhe nuk resmi, tha ti e munafik që po polimizon për munafik. Për jamere Allah u t'i qëtësoj, e posë që është e dul për kontroli. Allah, Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, Allah gëzon të autoritet, donë Allah me korit, për ata pëse Allah i len hipokritën munafikët, të jetojnë gjatë, a i kini po gac, për t'i koritën fund, që amore ftyrën për se që amore shpirtin, t'i koritë dhe të shkoj një historien e mbetorinëve, para që i shkoj Abdullah ibn Ubej ibn Seluli. Aisha radiallahu anha transmiton, tregon dhe thot, nuk disha, nuk ishte asber, asgjo, vetëm një natë prej natëve, pasi shkova në antarë të familës time, dhe shkova të vërtetone të nona, në fani, shkova edhe dola një natë me tezën time për të kritë nevojen për çkak se në arabët ende nuk patmi morën veceja të veçanta afër shtëpin shkojshmi largë dhe dola dhe nona e mistahit më shëqëronte u kujdeste për mu zunë në funin e saj zunë thu në i themi dhe urzu edhe tha Allahu të shkatrovët o mistah a isha tha kure në dëgjova këtë tha u të merova tha kure në dëgjova këtë tha u të merova dhe për i tham o i gru flet për gjelin tan bëndu o kundra gjelin tan a nuk e din se ka kon pjesë marës në luftën e bedrit që ka ka thonë Allahu për to tha nuk e din që ka nërfol për din që ka nërfol tha të kanë shpif këtu dhe kështu dhe kështu tha pasha Allahu në tha mushtu smundja dhe ma shumë dhe gjithë notën tha kam qaj derisa kam mendu se mëlqia kam undon di pjes shkohat e nona dhe për i thamoj non ash e vërtet që flasin njëzit për mund këtë kontekst tha o i bi thamos u merakos tha këtë sov se nuk ka ndoh një vajz një gru dhe një nun se bukuroshe të jetë e dashën të burisaj e të ketë ortake vetëm se kanë folë për ta pasta i biti e bubekër si dikon dhe verifikoj se vërtet flasin njërzit dhe i sa kaluan dinet dhe didit pangaron duke qaj ja pra Muhammedi sallallahu alaihi sallam të parë nërë pas një muji vijen të Aisha balafaqohet me akuzën me shpifjen që e kanë shpif munafikët dhe i drejtohet Aishës dhe i thët oj Aishë më ka arlajmet kështu dhe kështu dhe gjënë dhe dhe qka i thët pe ameri Allah pa mendone pe ameri Allah në qëfar gjenj nuk din qëfar mendimi dhe qëfar qëndrimi të merë
Të të ja ojshe. Nëse je pasër, Allahu ka me të pasru. Allahu ka me të shfajtësu. Nëse të ka mashtru shejtoni, diçka ja ojshe pëndohë të Allahu. Se ojshe pëndohë të Allahu, azdojgjel Allahu, azdojgjel atë e fanë. Ajshe radiallahu anha. E kështiri babën e vetë, të ja Abubekër përgjigju. Të s'kam qka ti përgjigjen, pejgamberit Allah. Ka qëni bindë dhe ju se vërtet. Unë e kam një lohë në derën tim. Qinë nënën e vetë dhe i thot ja unë mërë marë. Përgjigju pejgamberit sallallahu alaihi sallam, të heshtim. A dhe dhe i drejtojnë a pejgamberit Allah të pranishme dhe i thot. Thot bashkë Allah unë. Tha unë me i thonë që kam bëhë diçka Allah e dinë si jam e pastër. Me i thonë juve se jam i pastër, e jam e pastër, nuk më besoni. Tha po, tha unë nuk më i diçka tjetër me thonë për vetë se baba Jusufit, erë Jakubin emnin, baba Jusufit që që tha, baba Jusufit Jakubit, ju drejtu Allahu të azdo gjel. Kur ata e gënjeshin për Jusufin dhe ju drejtu Allahu të azdo gjel duke thonë, fe sabrën gjemil, fe sabrën gjemil, Allahu l-mustanu ala ma të sifur. Durim, durim, dhe Allahu t'i bështet dhe për atë që cilën ju e përshkërun. Dhe ushtri Aisha radiallahu anha tha e qetë, kur më tha për jamere Allah të qene se e pasër, Allah të të pasëron. Dhe filluan me arshenjët, alametët në fitirën e për jamerit Allah. Filla i për jamere Allah të gjersit të tjerën shenjët se wahi po zbret. Tha unë shpresoshe që ta shëf një ohëndër për jamerit Allah, që Allah asë dhe gjel që a kupton për jamerit Allah të jam e pasër. Nuk e kam besu se kam kimet dhe kam vlerë që Allah të fletë për mu dhe të zbret ajetët që të lexohen dhe në ditën e kiametit. Zbresin ajetët të surat të nur. Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tha unë isha e qetë, mirë po prindit ishin shqetësum, ndoshta ajetët të zbresin të cilën e verifikojnë akuzën e Aishës. Mirë po pejgamberi Allah tha por se japi syet. Atër e pejgamberi Allah tha e bëshiria Aishë, të përgëzoj Aishë se Allah të shfajsoj për shfivjen që ka bo, dhe i lezoj këta jetë. Nona u gëzu tha pa me mos dhe më tha, oj Aishë ngrito, oj Aishë ngrito, falem dërë e pejgamberi në Allah, tha bashkë Allah, nuk e falem dërë e s'kanë pos Allah, a i Aishë më shfajsoj për i qieli, për atë e falem dërë e Allah në azdo vë gjellë, mbaron dhe shduket shpifja e munafikve. Këtu mbaron ajo ngjarje të rënditse që në të rënditi dhe shqetësoj Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ku akuzuan dhe nuk goren munafikat që të akuzojnë dhe më të ndershmin në nderin e ti, që t'ja përlim dhe familjen ati dhe Ebu Bekër Siddikot, për atë të dhima Malik a i cilit e akuzon Aishën me papastër ti, a i që akuzon Aishën bytët, për çka këse e për më njështon Allahun Azdojel, që Allahun e surat të nërë, e shfajsoj Aishën dhe më këtë mësime të mëlla që Allahun Azdojel, i zbriti në këta jetë dhe në dhamësim neve të gjithë që të kemi kujdes, mos të shfizmi, mos të akuzojmë, mos të nëzitojmë në gjikimin e qerve pa e verifikuar.